Ahengu Shkodran, vazhdimi një traditët e hershme të lidhur me zhvillimin e muzikës Shkodrane, uli si pari në edicionit të 12 të ti në Muzeun Historik të qytetit. Artistët MNZ interpretuan në mënyrë mjeshtrore këngët më të bukura ndër vite. Artisti e mirë njohur Mukades Çanga dhe kryeshiku i Ahengut Agim Molla ishin artistët që sollën atmosferë për të pranishmit. Kënga popullore është një nga simbolet e Shkodrës, u shpreh në përfundim të kësaj nate udhëheqësi artistik Bardhyl Hysa. Jam krenar për këtë aktivitet, pasi çdo vit ky po rritet dhe shpresoj që Shkodrës nuk i mungojnë talentet dhe sidomos këngë popullore për çdo vit pozojnë vend, edhe shpresoj të rikthehet ajo traditë e këngës popullore që mos të humbasin këto vlera, pasi ne me këto vlera ne dallohemi nga popujt e tjerë. Me entuziazmin që i karakterizon disa nga artistët e rinj, thanë se ndihen me fat që janë trashëgimtar të këngës shkodrane. Të qenërit pjesë e grupit Karafile që ka Shkodra, është tepër kënaqësi e madhe sepse është një grup i cili është për shumë vitesh edhe një djalë i vogël si unë me një moshë të rejë për 16 vjeç, nuk është pak që ti jesh në grupin Karafile që ka Shkodra. Emocionet janë gjithmonë të mira, dhe pse jo, ne marrim emocione prej publikut dhe japim emocione duke kënduar këngët e mrekullueshme qytetare shkodrane. Të jem pjesë e kësaj tradite është patjetër një diçka jashtëzakonisht e mrekullueshme sepse kënga qytetare shkodrane është trashëgimi kulturore. Edicioni i 12 i Ahengut Shkodran erdhi organizuar nga Qendra Kulturore Pjetër Gaci.